Do mbetemi tek tematika e çështjes pallatit në lagjen Partizani për diskutuar në lidhje me ngjarjen për të cilën ish-kryu i Bashkisë së Durrësit Vend Gjushdaku ndodhet në qeli. Do të kemi një lidhje me Skype banorin e pallatit numër 5 në Durrës, zotin Bashkim Gjika. Ju përshëndet zoti Gjika. Përshëndetje. Për ta nisur nga fillimi, si është historia e pallatit në të cilin ju banoni, shkurtimisht për shikuesit të cilat janë duke na ndjekur? Tani, këtu janë të dy pallatet, si pari dyti ka pas fiqiri Ferruku, edhe tani ati ka ngellë se është edhe kastrati në tërë e saj. Por, këto e bëjnë buju politike se Dako ka ngorë nga forca politike, tani në Ferruku s'ka ekonomi i kapital, ka i amarun atë lekë si kishte, edhe ka ngellë si puna inë me miqira dhej, edhe tani bëhat bujo kërki për të mullu në gjatë tjetër. Por pallatet ne kemi ble ka 6 vjetë njanin, 4 vjetë tjetër, se i këmë këtë dy këmë hyrjet unë, edhe 5 vjetë gjithë se ma shumë 5 vjetë, nuk kanë kalu 10 vjetë asë njanin nga të pallatet, mas ndërtimi flasim. E shtesa kanë të dy, letra s'ka në bashki, as hipotek, as njani. Për shtesa të latë bile, si i pari i dyti, dy palatet i kanë lagu, si të kastratit si i kanë ngris komplet letrat, në që i kanë mena. Kurse na i kemi gjithë, po be fjallin ato që nuk i kanë, janë pa letra, shumica. Po. Edhe përfundimisht, të e kanë bërë për buj politike, se Pali ku më lënë një diçka tjetër, se s'ka mundësi, se Vangjushi s'ka vjetë sëtë, e pa tre me djeshtë i palatë. A i ka, në mëne kom delansu i parë, jam i delansu, kom delansu i vitë para tërmetit, e në mas tërmetit, edhe në tërmetit kom delansu unë, rres, tre delansime në rres i ka mu. Por, për kundra zi, prokurori Bledarbeku i më lënë qeshtjet, kurse me 17 mu që i iku e ka morë KPA-ja, edhe dosin tjetër që ishte ndurë, që i takote po këti i prapë. I ka morë KPA-ja, me 17 mu që i kaloj. Edhe këto janë, dy pallatet me i tokë, me i pronarë, po faktikje njënë e ka ndërtu kastratri, se ja ka shitaj, njënë e ka bajt e vetë. Edhe tani këto të di ka letat një loj, kundra vajtit një loj, shkenit ligjër një loj, dy pallatet. Edhe me vendim shemje të dy. Bile deshin t'i lanë kam ato, ka 2 vit që ka da vendimi, vili 2 që ka da vendimi shemje, se deshin t'i lanë për i parinë. Edhe diçka tillë kjo bujë politike, nuk ose ka të banë që ajo Gjushdaku këtu ka qenë, ai e kam ditur 3 ditë para se të arrestohet. E ka ditë Vangjushi shkëti janë vet, me që në shkosha unë të janë, përshke Vangjushi të janë, se e ditë se arrestohet. Për të ndalur pak të kë padia, cili ka qenë objekti i padis, që ju keni dorëzuar në gjukat dhe apërputhet akuza që ka ngritur organi hetues me pretendimet tuaja? Po, kërë kemi blejë shpire, kemi blejë se ka pilota, poshtë, 250 pilota. Kërë ka marrë të qytëki se i kom blejë në grëpë shpire atë, nuk i kom blejë kërë janë ndërtu, në grëpë fare. Kërë ka marrë të hinë shpire mena, kërë ka marrë me hinë shpire mena, nuk me andësijut, nuk plëcur në e kusht, nuk më pëlqeti në. Edhe u ditë i roa mora grupë privat dhe i kam skanu poshtë. Atë s'kishin asë një pilot poshtë vetëm 85 cm shtres betoni. A ripalati 1.4-85 cm plak betoni, edhe nga i kom denansu. Edhe kjo është shkaku i denansimit, kjo ka qënë, dhe nishtë. E qartë, për të vijuar mëtej, keni informacion se sa ka zgjatur ky hetim për të mbërritur deri tek arrestimi i cili u bë gjatë ditës së gjashme? Po, kemi, ky hetim ka zgjatë 4 vjetë që ka 4 meti, po një vit ka që i denansu para, po të logisht i vetëm kohën që ka 4 meti, 4 vjetë, edhe këto kanë gjithmonë kanë vazhdu të mullojnë qeshtje, një të zbulojnë, po të mullojnë, për arsye se Bledarbeku e kanë në stinsu KPA-ja, si këtë plotëso kushtet e shkarkimit për këtë qeshtje, e plotëso kushtet e shkarkimit, edhe këto prapë se prapë, pa 12 vjetë poshtë, a pak ka bëjnë, hej, në ka shkatru me fizikisht, ekonomikisht, dhe gjithë, këmi vërë gjithë jetë për ashtë. Ju kuptoj, zuti Gjika, qëfar shpresoni tani nga SPAK? Na shpresojmë na i ndërtohet shpia në vend, edhe të dëmë shpërblejemi pikërisht, se da ka fute parë në rrezik, se kërë ku blejë shpire, ku blejë me garanci për 12 balë të metë. Po? Drejnë 12 balë të metin, e ku me garanci, e ku me këtu në letrat dhe i fjarë, kërë ku blejë, se e ku me garanci dhe 12 balë. Gjojë se ka pilot, e se s'ka si sen mëna, kërë kishë rahi unë në nëmbetur kodë.
në tjerë. Por ta lidhur pak pritshmërinë tuaj edhe me arrestimin e Vangjush Dakos, çfarë ndryshime pritet të sjell arrestimi i tij apo edhe këto lëvizje të drejtësisë për sa i përket strehimit tuaj, por edhe të banorëve të tjerë që janë prekur nga kjo ngjarje? Na gjithë si banorë presim të na ndërtohet por në vend pallati e para, në vend jo të rishitet këtë tjetë, po të ndërtohet për ne, po në vend ku ishte, dhe tjetër, te dam problemi se kemi lan ka 100.000 euro plaç ka shtëpi man si na ka kap tërbet ja bë sallat edhe sot shkëti shofradin sikur gri sallat domatesh. Edhe na është problemi se kemi blerë me garanci edhe pallati 4 vjet 5 vjet pallat nuk ka kalu 10 vjet, ndër 10 vjet në garancinë e vetes pallatit. S'ka vetë kem garanci deri 10 vjet pallatit. Po. Pra ne pallati ka garanci deri 10 vjet nga drejtuesi ku ndërtohet garancinë e vetes. 10 vjet më hapa e garantoj unë. E qartë, unë ju falenderoj zoti Gjika për bashkëbisedimin dhe mbi të gjitha për informacione që keni ndarë më rreth çështjes tuaj dhe të shumë banorëve të tjerë si ju që jetojnë në këtë pallat.